Hajde, apo vjen? Me bli harq. Unë jam kaq. A po, a? Jo, që janë në marë, po vi, shpirti jam, po vi. Unë s'di zemra jem që po nxesh fill papuqe, dhunë ndaj burrit. Hajde shpirti jam shkojna blena çka dush. Hajde. Do të me bli harq. Po normal që du të me ble harq, qysh nuk du të me ble. Ha. Shprast krejt. Të përshëderi, hormonat, krejt, s'ki sen, qka. Po dhe batifoka bro u shpraz diçka, nuk di pse s'o ka mushët që e batifok. Gëzon. Seriozisht e kam. Që ato 105 euro pi Kosovës që na kanë meti kena. Ato s'dalin. E qa me bo tash? Lypi ova dikun. Ku mërë mi lypë më që atë më shtim bashkë të në Gjermani tash këto sfi se erdha pi Kosova. Hajde bre, Ku e kam batifokën, s'di besa s'ku e kam, më janë në barë. Shefune. Ku e kilon? Edhe nuk i thot badi foka kulet. Që? 105 euro në nga met pi Kosovë, shkoj me ble harës. Edhe qëtu mi harës e të smilen. Këtë sonë.